shtëpisë tonë që nuk kanë. Kjo ardhi e vreshtit ka pas dëmtime, dëndime të breshit, kjo edhe për vitin tjetër s'ka me pas rush, si pas eksperteve. Shtu që si kish pas dikush me këqyr, me ndimu diçka, shumë janë dëmtuni. Edhe thejet se nuk është fjek, është lëndu prej breshit. Në gricat e vonshme pranverore të këti viti, breshuri e së fundmi edhe bryma kanë bërë që vreshtat e rajonit i Rauvecit të dëmdohen shumë. Vreshtari Selim Tanziba ka pasur të mbjell 3 hektar rrush, por shkatruar 80%. Komuna dhe Ministria e Bujqësis, me gjithë premtimet, nuk u doli në ndim. Kam 4 hektar me vreshta, të mund jam dikun 80% dëme kom pas, ka pas grica, dimrore, tani ka qenë breshri, tani ka qenë grica pranverore, kështu që gjitha ka qenë, kur ka qenë fundi, s'ka pas kur gjohesh. Ismet Shaba këtë vit shumë hektar të mbjella me rrush dhe perime. A e thot se krahasuar me vitin e kaluar, rendimentit e rrushit janë shumë të ulta. Dikun dhe 80% rrush s'kom pas i vjetë. E ka eliminu farë, veç kanë qitë ato, na e thojmë grizdat, ato dvoglja, kopilja, faktikisht ka kur gjo. 1 hektar e gjysi për pacin me vnisht. Kam pas edhe 50 hektari me karota, ato në birë mi ka zanë edhe ka dëmtu i ka këput krejtë. Më së rëndi pësoj Milajm Shehu me 25 antarët familjes. Nga breshjur edhe moti lik gjatë verës ka humbër hektarët të tërë me rush, por edhe pe me perime. Humbjet mbi 6.000 euro. 1 hektare 24 ore, pëmët perime kom gati 1 hektar. Dhe momentalisht nuk jam të knaqëm me breshjur, mbrojtja, kështu sen dhe këto sen. Plus, deret e subvencione në kanë ala, në kanë, se kanë shu. Momentalisht, si jemi të knaqën. Sa ke umë të si jesu? Pa momentalisht nga ti 2 vagon. Rush. Pemti kom për gati 7.000 kila jemi humbje. Temola, dorë, kumëllë. Se rendimentit e rushit janë zvogluar shumë, e thët edhe drejtori për bujqësi në këtë komunë. Vlera e dëmeve shkon mbi 3.5 milion euro, kurse përveç konstatimit të gjendjes të teren, bujqit e ende nuk janë ndihmuar. Vlera monetore e dëmeve nga për rush në këtë vit, është dikun rrëth 3 milion e gjys euro. Dhe për fatë keqë, më duhet vënë që asë një centi nuk është kompenzuar. Për kundër premtimeve që kemi pasë nga Ministria Bërqësis, që jo e gjitha po spaku një pjesë ndoshta do të kompenzohet, deri në këtë moment, jo që nuk është kompenzua asë një pjesë, asë një kilogram, por edhe nuk ka lëvizje që do të kënë do një kompenzim në këtë drejtim. Komuna e Rauvecit tradicionalisht merret me kultivimin e rrushit dhe llogaritet që me rrushin të mbjella mbi 3.000 hektar. Në Rauvec janë disa bodrume merren në me, por edhe me kapacitetet të mëdha të përpunimit të rrushit.